Mirë mbra mish, mirë se vini në televizionin kombëtar Vision Plus, jemi bashkë çdo diel në mbrëmje në Studio Sport, sigurisht për të analizuar, diskutuar për ngjarje më të rëndësishme, jo vetëm në kategorinë superiore, kampionati shqiptar, por absolutisht edhe në Serie A italiane. Kampionati shqiptar, për të njohur pak me atë se çfarë ka ndodhur në këtë javë, fiton sërish Tirana, po ashtu fiton dhe Partizani, humbi e thellë Vllaznisë me 4 gola nga Egnatia, do diskutojmë gjatë për këtë, sigurisht edhe në Serie A italiane, po luan tani Juventus i ka barazuar nga ana tjetër Milani, po ashtu edhe Napoli, cili nuk pati mundësi ta zhvilloi dot festën. Përgjithsisht në mbrëmje të dielën ne kemi edhe një lidhje Skype të herdhë Marco Gjarmati, specialist futbolli, sigurisht merret me fushën e trainingut, absolutisht për ta pyetur edhe për karrierën e tij, por sigurisht edhe palën më njan kampionatin shqiptar. Do të prezantoj më një herë të ftuarit, profesor Stafizi me mbrëmje. Mirëmbrëma. Klevis Dalipi me mbrëmje. Afrim Tole me mbrëmje, mirë se vjen, kënaqësi që vjen në Studio Sport, ish futbollisti kombëtar si Partizanit. Ervin Nikolla, përshëndes, drejtor i Tringut, mirë se vjen sërish, Miki, Studio Sport, normalisht. I familjes. Familjes, patjetër i familjes. Serie A italiane si po shkon brenda parashikimeve? Çfarë ndodha u prisi fest? Parashikime, po prisin fest. Para, jo, brenda parashikimeve nga fillimi i sezonit, jo brenda parashikimeve. Jo, nga fillimi i sezonit s'ka shanse, nuk është se mendonte dikush që Napoli do krijonte zbrazëtin, por na nxori pak dhe bllof. I dedikuam një kanal Napolit sot, po u shty festa, kështu që. Ndodh edhe ndodh kjo. Afizi, ajo që bëri përshtypje në këtë javë, në fakt Vllaznia tani duket gjithnjë më tepër një hap më larg, kur e kam fjalën më larg titullin e kampionse, ndoshta më pas mund të rrezikojë edhe pjesëmarrjen në Kupat e Evropës. Çfarë ndodh me këtë Vllazni që mundet 4-0? Kundërshtari përballë absolutisht kishte merita, po pjesa e parë ndeshje sikur foli pak për Vllaznin ato 20-25 minuta. Vilma, kur bën disa ndryshime në skuadër, sidomos kur ishte edhe ky rast i Vllaznisë i largohet Josa dhe vendi një trajner tjetër, duhet mendosh shumë mirë. Duhet mendosh shumë mirë, aq më tepër kur jeni gjysmë kampionatit. Te Vllaznia më ndonë që si kanë vënë lëvizjet e mira dhe duhura, edhe me vjen keq që në një klub me traditë siç është Vllaznia, me një organizim ndryshe ndoshta nga herë tjera duke ardhur një president i ri, zgjedhjet nuk e di si bën, nuk e kam idenë. Do me thënë, ne kemi... kjo zgjedhje edhe një herë tregoj si në çdo kampionat që ndryshimi i trajnerit është në një farë mënyre fatale dhe nuk mund të vinë këtë pikë. Ka disa momente që i detyrum ta bash. Kur ke për shkakun ja 7-8 humbje rresh për shkakun që ka disa momente, sa ti duhet të lënë edhe kohë. Normalisht i farë përgatitje skuadrës që të ketë mundësi edhe të bëjë ndryshimin e saj. Por këtu te ne kena me shpejtësisë këtë herë, kena të shpejta. Edhe sot edhe në botë edhe largohen trajnerë, nuk është problemi. Por problemi është kush vjen mas këtij trajneri dhe ti merr një thuj. Shpenzimet janë edhe më të larta. Kuptohet se ai zgjen si paguesi një trajner shqiptar. Dhe pastaj un pash një skuadër që vetëm skuadra nuk ishte. Tashim lutem shumë thuj, ti që vjen nga i futboll i zhvilluar po çujim ndoshta edhe ki dalë edhe jashtë, ki drejtu dhe skuadra jashtë, si organizohet një skuadër e tillë që un kam pa, vetëm skuadra nuk ishte që po përsëris prap dhe vje keq që ka hum nga loja Vllaznisë, dhe më thanë, Vllaznia ka pas lojën gjithmonë, nuk ka pas biri të bim topit, apo të shkatrojmë kundërshtarin, apo të luim fortë, të vanojmë lojën, Vllaznia ka hum lojën, ka hum në hatin e lojës, nuk ka si organizim. E kundërt e ishte se për ball kishte edhe pa hum edhe vlerat edhe knatit, e? Një skuadër që mund duk, domthonë teknikisht, taktikisht, lirshë me topin, manovrotë me topin, shumë më mirë. Bila e po të kishte pak më kujdes, unë kam pa Ignatin luam më mirë nga herë se Partizani, luam më mirë nga herë se Tirana. Po. Pa i humbur vlerët aty, ne. Por nga herë dhe duhet të kesh edhe përvojën për dalë. Dalipi, 4 gola ishin vërtet turpëruse, nëse do të shprehëshim kështu për një ekip si Vllaznia që hyri me pretendime të tjera, që ishte gjithnjë afër Tiranës edhe Partizanit, po me lojën që po zhvillon me ndryshimin e trajnerit, nuk është se po japim shumë drejt klubit për ndryshimet që ka bërë. Shikoj. Para një jave ne thamë tu që unë kam përmendur dhe Egnati është në skuadër që ka një sulm shumë të rrezikshëm dhe ka mes fushor të cilët kanë improvizime, janë lojtar kreativ. Dhe sot unë vërtet e pash ndoqë takimi, Vllaznia nisi më mirë. Por ajo që më pëlqeu te Egnatia, ndryshimi që bëri në rreshtimin taktik, pastaj skuadra e Egnatit në minutën e 20 e vuri shumë në vështirësi Vllaznin. Pra bëri një 3-4-2-1, të kesh lojtar si Jackson, Duamena, Paulaskas, dy mesfushorët Fernando dhe Mluja, Majta Musta, treshe e qendrës mbrojtës shumë solide dhe fanga nga djatha, ky sistem loje dha shumë avantazh Egnatias dhe u bë shumë më i rrezikshëm në lojën në vazhdimin e pjesës parë. Në pjesën e që arriti të shënoi. Në pjesën e dytë përsëri ku gjithçka po shkonte nisi shumë mirë që mund të merrte edhe një gol Egnatia, në përfundoi një ndeshje shumë me entuziazëm pjesa e dytë,
përsëri, për fat keq, nuk shënuan, bëri atë që zonë bëri Vllaznia e bëri Egnatia. Dhe në ato momente që për mua dhe unë jam me plotësisht dakord me profesorin, që një trajner i huaj nuk kupton çfarë ndodh në kampionatin shqiptar, nuk duhet ta shpërbëj Vllaznin në këtë mënyrë. Dhe vërtet ti merr dy gola, po nuk mund të bësh, hoqi largoi gurishtën, domthonë donte me pamundën që të realizonte një përmbysje. Ti nuk mund të realizosh dot një përmbysje me një skuadër kur ti gjaje jetë ndëshkuar me dy gola. Pra do të jesh shumë i kujdesshëm në vazhdim e lojës dhe si rrëdhoi erdhë që ju thatë që unë nuk e quaj shkatrues sepse i ndodh kujdes skuadre. Shkatrues. E pra, e turshën shkatrues. Po, tani çfarë katër gola një skuadër që megjithatë ka pretenduar në fillim të sezonit. Po e përforcoi dhe e theksoi që Egnatia ka sulm shumë të rrezikshëm dhe jo më kot rastësisht sot në shkollë, sepse edhe një gjë për të theksuar, që ketë nuk ishin meritat kundërshtar, absolutisht. Mund të jetë trajner shumë i mirë, por nuk e njeh dot ambientin shqiptar, nuk njeh kundërshtarët, nuk njeh skuadrën e vet, çfarë duhet i marrë sa skuadrë. Nuk mund të bësh të lojë spektakolare kur ti e di që ke një skuadër shumë fort. Goli i dytë, edhe kur tentonte Shqipëria që mos fonte. Goli i dytë ka ardhur si rrëdhoi. Jan kapur dy mbrojtës me dy qendra të sulmit tek natë. Nuk mund të lësh dy qendra me dy, ato janë shumë të fortë. Të pyesim pak sa do të flasim edhe Nikon absolutisht edhe me Tole, vetëm të pyesim pak edhe Matkon që ka qenë pranë Vllaznisë në ato sezone të suksesshme deri diku. Matko, mirëmbrëma, mirë se vjen në Studio Sport në Vision Plus. Po flisim për Vllaznin, Matko. Përshëndetje Vilma, përshëndetje Çunit edhe përshëndetje profesorit. Përshëndetje Matko. Janë ca kolegët atje edhe ca specialistat e futbolit, por vetëm një profesor është atje. Ke punuar vite me profesorin, prandaj të kuptoj. Matko, prandaj e transferuam profesorin. Matko, për mu, flas për vete. Me Dalipin jam kolegë, me Tolen, një specialist. Unë se jam profesor, jo. E pranoj. E ka edhe në raport me të tjerët. Matko, të ndalemi pak te Vllaznia, një skuadër që ke njohur nga afër, një skuadër që ke punuar, një skuadër që ke marrë një lloj suksesi, pavarësisht se atë vit nuk u shpall kampion edhe për çështje golavarazhi me Teutën. Megjithatë, në kushtet që është përpara se të largohej trajneri Josa dhe me atë se çfarë po ndodh tani te Vllaznia, ai kishte ti pritshmëritë më të larta për këtë ekip? Po jo vetëm unë, çdo njeri që është afër, që ishte afër Vllaznisë, dhe unë 2 vjet kam punu si drejtor teknik atje dhe njoh shumë mirë ambientin nga brenda, besoj çdo njeri që është lidhur me Vllaznin ka mendu këto vit do jetë ajo viti për shpallur kampion, për viti deri në javës fundit do luftoj për titullin. Plani jon, ku kemi ullur herë parë me presidentin i ri edhe me bordin klubit, ishte një projekt 3 vjeçar. Ne kemi la projekti, unë kam la projektin pas 2 vjetë, trenjeri Bërdaric qik më për parë. Edhe sot nuk e di, tu janë ku janë. Të shpjegoj edhe një herë, këto intervistën me dhe ti Vilma kemi dakord do bëjmë sot me mëngjes, para nesjes. Unë nuk kam dalë tash ku do kritikoj as njeriu, edhe nuk isha në mendje, do jetë një nesje kaq i dobët nga ana Vllaznisë, vërtet zhgjimi i madh. Okej, Matko, largimi jo se si të dukë, se tani nëse do kështë rezultuar efikas trajneri i ri, pa i hequr asnjë merit profesionale, ati ndoshta nuk të ta përmëndim ka i shumë, po a bëri mirë Vllaznia që vendosit ndryshonte trajnerin dhe a ka ko ky trajner për të arritur të pak të një objektiv se titullin kampion personalisht e sho pak të pa mundur, për të qënë sinqert? Titulli, harojmë titulli, nuk ka shansë, nuk afrohet do të titulli kampion. Ka 5 javë, 10 pikë është, nuk e di sa është diferenca sot, nuk kapit do të, nuk ka shansë. Kryesore për Vllaznien, edhe për gjithë strukturat e klubit është Europa, kualifikimin e Conference League. Besoj to për momentin është kryesore, edhe fitimi kupës, por titulli kampion ka ikë, nuk ka shasta.
E kuptoj. Çfarë mund bëj vllaznia tani? Si e shet? Se vllaznia ka jo pak emra të mirë në përbërje. Çfarë ndodh me këtë skuadër? Si mund të stimulohet ndryshe, le të themi, duke parë edhe kundërshtarët? Shife, unë tash ka mundësi do komentoj trenerin e ri, pse nuk jam nga brenda, nuk kam informacionet nga brenda, merren me punën time ku jam për momentin, edhe vetëm që ka mundësi do shoh neshjet. Tash, e shoh, ka shumë problem me komunikimin. Edhe trenjeri gjua parë nuk është kroatisht, ka një përkëtys që për këte nuk e di kroatisht, apo asë nuk e di sa kupton edhe aji përkëtysi. Shdo gjë që shoh, që ti tem tani flasë nga që kam parë në televizor. Ka shumë problem me komunikimin. Dyta, trenjeri i ri nuk e di, për mu duke ca levizje në ekipë shumë jo pa pritura, por nuk janë, besoj, nuk është njohuria trenjerit, ku shohin sot Ardit Hoxhaj los, nuk e di, 25 minuta los Brojës Djatë, që nuk ka los kur në jetë, asë nuk e njoftë opozicionin. Dyta, para 3 ditë kundër Egnatis në kup, Elvedin Heric, që është një mesfushor absolut los krau Djatë Sulmit si një vinger. Nuk e di, ndryshime nga neshja për neshja, ndryshime të mdaja 3-4 lojtarë rotacion në formacion. Nuk është situata për një eksperiment, nuk është situata për ta gjonët që unë mendoj do kishim vazhdu më mirë atje ku ka ndalu Josa, edhe vetëm ne punon më shumë në një aspekt psikologikisht me skuadrën, edhe besoj do kishim ndalu rezultat. Okej, Matko, pyetja fundit për kampionatin shqiptar, kush del kampion? Na e thuaj 5 javë para fundit, si mendon? Po, shumë vështirë. Shof Tiranën në Partizanin qik më shumë avantazhuar, por me sot prezencën e Gnatjes çdo gjë është mundshme. Okej. Matko, edhe diçka tjetër, si po të shkojnë punët ty personalisht ku je në Indi, çfarë diferencë ka futbolli me vendet e tjera ku je qenë kryesisht Shqipërisë, në Shqipëri ke qenë gjatë, po pse jo edhe në Kroaci ku je lindur edhe ku je rritur? Për momentin prap jam në Tiranë, ka mbaruar kampionati, ka mbaruar kupa, tash jemi në një periudhë 2 muaj pushimit, kemi kontratë 1+1, por deri tani nuk kemi bërë dakord për vitin 2 dhe jemi në një fazë negociata, por vazhdojmë edhe një vit tjetër apo jo. Diferenca më të madhe janë në pjesën organizimit, atje janë është të gjosh organizuar në një mënyrë perfekte nga stadiumet kulosit fusha, nga, nuk e di, organizimi udhëtimit, fushat e stërvitjes janë në gjendje perfekt. Në pjesën organizative janë shumë për para nesh, por jo vetëm arsye pëse janë më mirë, pëse edhe financiarisht investojnë shumë se ekipe shqiptarë, por në nivele futbolit lojtarët indian janë një level jo shumë i lartë, edhe këtu diferenca më të madhe e bojnë lojtarët e huaj. E kuptoj. Matko, pavarësisht se gjithë problematikave që ne kemi në infrastrukturë në organizim, do shtë adhe në qështje e parash, pagesash, të mungon Shqipëria? Po, Vilma, unë... Nga ana sportive, se nga ana personale, di që të mungon shumë. Por, këto që mi mungone shof javë, ne për programi që jepë transmitimin të neshës, edhe e shof kampionatin shqiptar çdo herë kur nuk kemi ne neshën, ose ku jam lirë, edhe ku nuk kam stërvitje, ku nuk kam punë, e shof kampionatin shqiptar. Ti tem drejtë, shumë më pak stresë kam atje ku jam, se në Shqipëri, jo vetëm që të komentojnë ku dalish në media ose në stadium, në Shqipëri të komentojnë edhe në rrugë. Por, kur
kam kaluar 2 vjet në Shkodër, çdo tjetër në jetë shumë i molle. Okej, okay, Matko, mund të qëndrosh në linjë ndërkohë që ne do të pyesim edhe ftuarit e tjerë, kështu do të jemi për pak minuta, kështu mund ta dëgjosh edhe bisedën tole i fokusuar te Partizani apo përgjithsisht me gjitha lajmet e kampionatit shqiptar, pra që kam parë dhe i kam ndjekur edhe rastin e sotëm te Gnatia, se ne po flasim, po unë kam qenë kundër gjithmonë do largimit një trajneri, sidomos kur bëhet fjalë për Vllaznin që ka një emër shumë të madh futbollin shqiptar. Te ne do të mendosh shumë për zëvendësuar një trajner dhe sidomos në mes të sezonit. Do gjithë presori që nuk mund të heqësh dot vetëm nëse ka 7 humbje, do të marrësh një vendim. Po, patjetër mund të marrësh. Por në mes kampionatit, Mireli është një nga trajnerët që të gjithë e njohim, ka arrit suksese me çdo ekip që e kanë. Në krahun tjetër është dhe pjesa që si Balaj dhe Latifi nuk kanë arritur akoma të koordinohen dhe të jenë 100% e tyre. Ajo që të vjen mirë për Egnatin është që ka organikën më të mirë sot për sot në kampionatin shqiptar. Gjykimin tim është i ekip i mirë paguar, pati luatje të fillim fare që bëri ndryrimin e trajnerëve, dhe në qofë se do kishte i emër tjetër Egnati, Partizani, Tirana, se Vllaznia, do pa tjetër, nuk do të dukeshe. Në kuptaj. Te Partizani, unë e shofë akoma kampion. Po, do të flasim edhe për Partizanit, e shë kampion. Po, ka mundësi pa tjetër për të shënë kampion, po gjithës si. Jam se ndeshin që bërë Tirana sot me Kastriotin, plus që ka një organik të funguar, Partizani ka organike më të plot se Tirana, zhvillon lojë. Ajo që shohun te Partizani është problemi që pson gol. Pson gol, po. Mund të marrë. Që ka arrit 2-3 takime që ka qenë në avantazh, edhe është kthyer, sidomos neshën me Laçin që nuk i falet. Okej. Okay. Niko, çfarë bën më shumë përshtypje gjatë këtyre javëve? Di që vëmendja absolutisht në tring është e Serie A dhe Champions League, po si profesionist nuk e lë pas edhe kampionati shqiptar. Çfarë bën më shumë përshtypje? Ku duhet ishin skuadrat? Janë aty ku meritojnë, duke parë edhe renditjen po dhe ndeshjet normalisht që kanë zhvilluar. Është i vështirë për të deshifruar kampionatin shqiptar, më të vështirë e bëjnë vetë klubet. Nëse marrim situatën e Vllaznisë që ndrojnë në të njëjtën linjë me Parafolsit, kanë marrë një trajner maqedonas që ashtu siç u tha edhe më parë, tek e fundit ka dhe vështirësi me gjuhën për të marrë vesh me lojtarët. Largohet një trajner shqiptar që e di shumë mirë çdo të thotë të luash 5 javët e fundit, 6 javët e fundit kampionatit, dhe vjen dikush që normalisht ngjan si liza në botën e çuditërave. Vjen nga kampionati Maqedonas, ka stërvitur më parë Shkupin, tjetër realitet futbolli atje, tjetër këtu. Përpara se të ishte te Shkupi, ka qenë me moshat e Dinamos së Zagrebit, por nuk mendoj se gjithmonë duhet të kapemi fort pas këtyre kurrikulumeve për të pasi vive që na vin trajnerët. Po, për të menduar se do vi dhe do bëj diferencën. Kampionati shqiptar gjithmonë ka qenë specifik, nuk di çfarë të veçoj. Por kur shoh Vllaznin që mbet 4-0 me Egnatia, normalisht që të bën përshtypje, pavarësisht se Egnatia ka bërë një kampionat të shkëlqyer dhe ka një nivel mjaft të mirë si skuadër. Nuk e di, 5 pik diferencë mes Tiranës dhe Partizanit, 5 javë nga fundi, mendoj që janë mjaftueshëm dhe titulli kampion tashmë është zgjitur. Fizi Partizani që fiton me Erzenin 2-1 në një lojë të mirë, le të themi një Partizan bindës, por gara me Tiranën është ajo që do ta ndaj në fund sezonit, se kush do të ngrejë javët e fundit. Javët e fundit mendoj që çdo nga këto skuadrat bën llogaritë e saj që të fitojë ndeshjen. Me loj binëse, me loj pa binëse, nuk ka më rëndësi. Edhe po shikoj pak me vëmendje edhe si fitohet në këto dy javë që kalune, apo edhe këto javë që kalbenë. Minutën e fundit, dytë kuqe diku, diku që janë matan. Pra ka shumë problemet e cilat nga herë duhet me qenë edhe ne, edhe në valafaqim me gjendjen e kampionatit, duhet jemi korrekt. Sepse atë që paraqitet në ndeshjet e fundit, janë nga më të ndryshme të cilët ti si kupton nga herë. Nga herë ti shifet nga rezultati dhe nishet nga analiza, kur fakt disa gjëra janë mrapa kuintave, si them ne. Po, mrapa kuintave, ja. Kështu që këto 5 javë nuk di se si mund shkojnë këtë punë. Tirana do fitoj me zi, Partizani mund të fitoj me zori, po janë dy skuadra që këto pretendojnë për të dalë vend parë dhe dytë. Kështu që unë mendoj që sa do vinë javët në vazhdim, nishet kanë qenë më të rrezikshme. Do kemi ndoshta urë që mos kemi. Po mund të kesh edhe probleme në kuptimin e saj, sepse nuk të hap njëri rrugë në kuptimin e saj, ose dikush të hap rrugë. Ose të hapi njëri rrugë. Okay. Po mos harro si vendi i fundit sa është që lufton, imagjino sot Kastrioti, imagjino 95 minutë ka
ka fitu Tirana, me dytë kushe pasaj jashtë. Po, fitoj në minutat shtes. Matko, në disa sezone dhe kërësisht tot fundit, derbi mes Tiranës dhe Partizanit ka vendosur shumë, për ironit fatit edhe respektivisht kur fitonte Partizani, po ka mundur Tiranën atë ditë dhe e kundër ta ka ndodhur dhe kur fitonte Tirana. A mendoj që në derbin pas dy javësh do të vendosi kjo, se në fakt Partizani ka luajtur më mirë në këtë sezon për ballë Tiranës? Apo duhet jenë të kujdesshëm të gjitha ndeshjet? Besoj do vendose kampionati vetëm se fiton Tirana. Shtu do vendose kampionatit edhe nuk besoj Partizani e kap do të mo Tiranës. Por çdo një rezultat tjetër besoj nuk do jetë vendimar për kampionatin. 5 pikë diferenca me fitoren Partizanit e shkon diferenca në 2 pikë, por shkon edhe ajo që keni përmend juve, shkon edhe një shtys energjike dhe një shtys moralit shumë i lartë për Partizanit deri në fund kampionatin. Shtu mendoj, se fiton Tirana, kampionati ka mbaruar, se fiton Partizani, do jetë lufta deri minutet e fundit. Ok, Matko, unë të falenderoj shumë që ishe me ne në Studio Sport, në Vision Plus, të uroj shumë sukses aty ku je, dhe pse jo kur të vendosësh, të jesh në Shqipëri, do jesh e mirë pritur. Si në lidhje direkt, po ashtu edhe në studio, të falenderoj shumë. Faleminderit juve, nuk kam vendosë do vazhdoj në Indi, ose pa ka mundësi edhe në një klub shqiptar, por do shofim brënda një muj, do e din gjithë të dhe. Do ta marrim vesh lajmin të parët. E di që do ma thuash. Faleminderit. Faleminderit, Matko. Mirë, rikthehemi në studio për diskutuar sërish dole për Partizanin, për të vijuar më konkretisht bisedën. Kjo që thashëm është vetëm një statistikë e këtyre derbeve që kanë ndodhur në fakt respektivisht në vitet që ka fituar. Ne po shohim që unë pranoj mora. Mora shkak të thënë që ndeshja me Tiranën së Tirana me Kastrioti, me 2 kuqe dhe 95-ën, një ekip që është 5 pikë larg, do ta zgjidhë që pjesë të parë. Unë pranoj tash që ka një organik të cunguar për momentin, edhe pse Abaza edhe 2-3 lojtarë të tjerë janë në formë shumë të mirë. Te Partizani është gjë tjetër. Çdo javë është finale për çdo ekip. Kampionati është aq i ngjeshur sa Tirana Partizani luajnë për titull, e Ignatia në gjykimin tim është i dal, në tretë patjetër. Po, Tirana si duhet të luajë në dy fusha, do të luajë edhe për kampionat edhe për kupë. Javës tjetër e ka ndeshjen kur i bie, domethënë se derbi shtyhet. Janë zgjedhje dhe derbi shtyhet. Po, bie në ditën e zgjedhjeve, vërtet, po se derbi ashtu është e programuar. Tani, Tirana luaj javës tjetër lund Durrës. Durrësi ka treguar që nuk është se ka pas gjithmonë pretendime për të qenë kampion këto vitet e fundit, por ka pas organik që ka marr pjesë në kupa. Po, në kupa po. Ka treguar nga vendi i fundit ka treguar vlera dhe edhe pse është në zonë Z akoma. Kështu që s'mund toleroj dot Tiranën Durrësi. Një barazim, gjithmonë sipas llogarive që bëj unë, ndoshta me mua mund të jetë dakord profesori ose s'mund të jetë dakord është gjë tjetër. Dalipi mund të jetë dakord. Dalipi është, po them, gjithmonë llogaritë që tha profesori bën, se me lapë shkon. Edhe pse janë të gjitha finale, nëse Durrësi ndalon Tiranën me një pikë i bie në ishte derbi dhe në derbi pastaj vendos ajo që them atko që kush fiton derbin dhe merr kampionatin dhe e dim. Kështu që ka akoma çdo javë është finale. Fati mirë i Partizanit që i lu neshet brena, Tirana lu edhe ndeshjet e tjera do i lu në Elbasan. Më aq sa di, do i lu në Elbasan, nuk është në fushën e vet. Që kjo javë është finale për Tiranën, nëse del barazim kjo javë. Po. Pastaj ndan derbi. Derbi shkon me. Edhe diçka tjetër për trajnerin, të pëlqen trajneri i Partizanit, të pëlqen Kolela për atë që ka sjell, për frymën, për qetësinë, ka ekipi një lloj qetësie me të? Shumë kohë përpara më zgjbër kjo pyetje, un jam kundra trajnerëve tuaj. Tuaj, po. Duke ditur mentalitetin e futbollistëve shqiptar, kanë luajtur vetë sport dhe nuk kanë pritur kurrë që të ndvitë një trajner i huaj dhe të është shumë e vështirë. Në rastin konkret më flasin për Vllazdin. Asgjë s'ka për të bërë deri në fund sezonit, jo ai tjetër, po tjetër kush do të trajneri më mirë në botë vi. Kjo organikësh që ka pas Mireli, aja këtë do ketë dhej. Kam qenë kundra dhe vazhdoj të jem kundra sidomos për këto ekipe që kanë mbi supe kampionate, kanë histori të futbollit. Kështu që unë e shoh që Partizani, Tirana, ato ekipet e tjera, sidomos Shqipëri ka katra njerëz shumë të mirë. Një e kemi ne këtu në krah. Po. Edhe pse bën pjesë të vizionit tani, po ja ku është. E drejtë. Profesori ka stërvitur kështu shumë trajnerë që janë linjë sot. Domthonë Tiranë ke pafund trajner, unë nuk jam
Këtu jam absolutisht shumë dakord me ju, se jo vetëm për mënyrën se si trajtojmë ne kemi mbritur shpresën e zërin për çën në thonjza, me ajsa mund ta dëgjoj edhe trajneri kombëtar se jo mund të jetë me eksperiencë trajner nga Shqipëria. Kombëtari është gjithë tjetër. Megjithatë, edhe në kampionat profesori se ka qenë vetë trajner. Edhe në kampionat absolutisht trajnerët janë kanë shumë eksperiencë, njohin mentalitetin e lojtarëve, një pjesë i kanë pasur që të moshat, kështu që tani ti ke Elir Dajë, Mirel Gjosën, mos them janë shumë emra që Art Behari, Memelli apo janë shumë i kërkojnë ndjesë në Vildede, kanë bërë histori. Por ajsta kanë qenë trajnerë kanë bërë. Nuk po flasim për epokën e profesorit, po flasim për Brezin që ka shumë trajnerë të ri. Unë nëse do isha president, do t'i besoj një trajner shqiptar si Partizani dhe Tirana. Po, nuk besoj se ka bërë keq Alili që ka marrë Orgjes Shehin për shembull, ëh. Unë çdo emision që kam qenë, kam thënë Gesi hyn te menaxherët më të mirë në Shqipëri. Me kaq eksperienca doli nga futbolli luaj kur natë shkruan që te Kuksi. Është menaxher. Trajneri është menaxher. Menaxher. Se nuk është se vendos vetëm trajneri. Ka i staf që patjetër. Po, Dalipi. Shikoj, duhet me dhënë detaje, dhe detaje të cilat një trajneri huaj i ka të vështira për të realizuar këtu, cilat janë. Janë ajo që tha dhe ndoja thoja sepse mbase e lash pak të cunguar analizën time. Trajneri huaj kur vjen tek vllaznia, duhet nëse vjen për të bërë një skuadër, është koncept i gabuar. Ai vjen për ta rregulluar skuadrën. Pra, ato gabime minimale që ka bërë Josa, ky ti rregulloi, pa ai nuk e kupton. Ai nuk e njeh organikën e skuadrës. Mund të ishte bërë skuadrën në aprill. Mirë për ta bërë, po as për ta rregulluar, pse? Nuk njeh skuadrën. Nuk njeh lojtarët të cilët improvizon ndërkohë që Vllaznia po lufton për titull. Pra, në fillim të sezonit është programuar për të fituar titullin. Ai vjen për të bërë eksperimente. Në një ndeshje me një skuadër të fortë si Eknati që ai do ta ketë ndjekur që në fillimet e vetë kur me një skuadër, ti do të mendosh ku po shkoj unë të marrë të skuadër. Çfarë objektivash ka? Çfarë raporti kanë lojtarët me trajnerin? A kanë përkthyes të mirë? Cili ta çoj ta përcjellim mesazhin duhur dhe mbi të gjitha që për mua është më e rëndësishme që një shqiptar, lojtari luan shumë edhe për trajnerin. Ka një lidhje të ngushtë, pra disa lojtarë që janë boshi i skuadrës, duhet ta duan trajnerin, nuk kam qenë vetë lojtar. Qose mos kam një antipati për një trajner, unë nuk jap shpirtin për atë, edhe pse jam profesionist. Është ndryshe ku kam qenë lojtar në shkollë, kam pasur Mirel Gjosën trajner. Dhe sot që jam në pozicion e trajnerit. Ne lunim dy fish, unë Bezadhe, Dabulla, sepse e donin trajnerin, ta kishim afër. Ai ishte jo shok për ne, ishte mbështetës për ne, të cilët na jepte besim. Dhe për mua prandaj trajnerët e huaj kanë vështirësi që të kenë sukses në Shqipëri. Dhe ky është rasti i trajnerit të Vllaznisë. Nëse do më japësh kohë për të folur për Partizanin, flas për Partizanin. Edhe për Partizanin, po do se do mbetemi normalisht te ndeshjet, po Niko doja të pyesja prapë për këtë rivalitetin, tani do flasim për Kreun edhe më tej do kalojmë te pjesa mbi jetesës mes Tiranës dhe Partizanit. Si është? Vetëm derbi vendos apo nuk do të gabojnë në asnjë ndeshje? Se nëse do arrit kampionati ndahet me golavarazh, pastaj do bëhet shumë i bukur dhe shumë emocionues, po fundi. Pak më parë thash që 5 pikët janë shumë në 5 javë nga fundi, por duke patur parasysh që këto 5 pikë mund të përmbysen shumë lehtësisht nga Partizani që në dy javët në vazhdim. Një hap falë si Tiranës me Teutën, duket e vështirë më se Tirana dhe në kup është në avantazh përballë Teutës, po një hap falë si i Tiranës përballë Teutës dhe pastaj derbi direkt do ta sillte një situatë kaq të përmbysur dhe më njëherë përballë të gjithëve saqë pastaj do duhet të flasim ndryshe, do duhet të ndrojmë ritëm dhe melodi që të gjithë. Janë 5 javë nga fundi, por ky kampionat ka që paparashikueshëm, ka shumë faktor brenda. Këto skuadra që nuk arrin dot të bëjnë dy ndeshje radhazi të ngjashme me njëra tjetrën. Një Tiranë që sot me zor arriti të fitojë në minutën e 3 shtesë përballë skuadrës së fundit të klasifikimit, nuk të jep dot siguri. Tani, pavarësisht se përballë të vinë këto 5 pikët dhe kur bën atë krahasimin, ka edhe 5 javë, 5 pikë janë shumë të shkojë deri në fund. Jo, sepse në kampionatin shqiptar në javën e fundit mund të fundosë në një skuadër që s'ka asnjë objektiv. Ka ndodhur. Ka ndodhur dhe do ndodh dhe do ndodh sërish. Pa futur këtu pastaj faktorët e tjerë, inate personale, urdhra që vijnë nga jashtë sportit, autostrada që hapen dhe mbyllen për arsye të ndryshme në këto data të rëndësishme, jo vetëm për futbollin në këtë maj të rëndësishëm. Pra, janë shumë faktorë të cilët mund të sjellin përmbysit situatave në Shqipëri. Pastaj lart e poshtë në ambientet futbollistike flitet se do ta marr ky se kështu e diun, kam dëgjuar nga ky. Por jo gjithmonë dalin këto. Jo, gjithmonë janë zakonisht nuk dalin. Por halli është që këto mund të ndikojnë psikologjikisht tek lojtarët që nuk janë mësuar me të cilat situata dhe mund të ndikojnë shumë më tepër tek trajnerët që vijnë këtu dhe janë akoma në fazën e turistit që po studion
terenin. Turistja ato, se dhe kontratat i marrin 1-1, besoj e i qartë. Që janë turistë që në diskutohet, në hotelet shtrejnë flenë, pagat mira marrin. Edhe i marrin dhe në fund, dhe kur prishin kontratat, gjë që për trajnerë receptarë nuk kanë dovër, ka ende pagat prapa mbetura. Të ndalën pa këtu, ky mentaliteti që shqiptari nuk bën, unë do të bia trajnerin më mirë se ai që kam zgjedhur, ky mentaliteti president me Shqipëri duhet të ndryshoj një herë e mirë, nuk ka se si të viti kush nga jashtë kufive, kushdo gjeni që tjetë, të marrë shtani Ancelotin nga Reali dhe të asilë është një skuadrë shqiptare, nuk mendoj se në 5 javët e fundit kampionatit, do të bëjt do të diferencin. Do për që fillim kampionatit se bëm? Që fillim kampionatit nuk e bëm? Që në fillim të kampionat nuk do vi njërë mu. Po them që e rrë. Ishte po flasim sikur. Po flasim parim. Por nuk është ky realiteti ynë futbolistik për të marrë trajner të huajt me projekte të mëdha. Sepse nuk mund të blesh një makinë të përdorur 3.000 euro dhe pastaj të detyrohesh të gjesh një mekanik të mirë për ta mbajtur gjallë dhe për ta mbajtur në jetë. Këto janë skuadrat shqiptare. Arrin që kursej në fillim, pastaj shesin ndonjë lojtar mes sezonit, në fund i futin një ndrim trajneri dhe precipitojnë në renditje. Okay. Komenti për Partizanin, do të mbyllim me skuadrat e kreut, do të shkojmë publicitet po. Më pëlqen për më mirë. Të pëlqen të jep garanci kjo lojë për katër ndeshjet e mbetura? Shiko, ajo që tha profesor Tori është jam dakord që Partizani ka për momentin lojtar, sepse jo vetëm në pjesën e dytë largoi 3 sulmues, pra mm -hmm. mesfushor 2 sulmues dhe aktivizoi Carën, Mensa dhe Hotin. Në ato momente në pjesën e dytë kur një trajner merr përsipër të largoi edhe pse është në avantaj dhe nuk tenton që të ri pas për të mbërë rezultatin, da një erzeni që luan një futbol të hapur, a i bëri këtë ndryshim. Dhe edhe pse doli me të kuqe, një lojtar më pak Partizani, rezultuan efikase ndrimit, edhe jo më rastisht deri dhe goli i Hotit, ka qenë vendimtar gjithmonë kur është aktivizuar. Dhe unë mendoj që Partizani është në rrugë të mbarë, por gjithmonë tani nuk është më çështje besimi, është çështje shpresë. 5 pikë janë shumë apo pak? Është çështje shpresë, pse? Sepse ti do të luash mirë, po do të besosh, do të shpresosh që të bëj ai që bëj ai gabim kundërshtar. Dhe këtu pastaj është ajo që jemi bashkë dakord që unë do dëshiroje që ditë Partizani sepse vërtet po luan mirë, por tani Tirana ka në dorë vet fatin për të zhvilluar, për të bërë të sforcën maksimale që edhe me lojtar të sunguar për të përballuar 5 javë të fundit. Okej. Jemi rikthyer sërish në Studio Sport për të analizuar skuadra, sigurisht vëmendja mbetet i tylli kampion, por absolutisht edhe për ekipet të cilat synojnë në Europën, por vetëm që të qëndrojnë në superiore. Hafizi folën pak analizuan Partizanin, Vllaznin, po edhe kjo Tirana që fiton në fund, nuk e di sa, jo vetëm besueshmërie, po 5 pikë themin e Partizanin, vërtet mund të jenë dhe shumë, po mund të rezultojnë dhe pak se varet se do të jetë ndeshja e ardhshme për të shkuar më tej në derbi. Domethënë si e pe lojën, unë dua analizën e lojës Tirana. Shiko, sikur të fitohet edhe Vllaznia, kështu se fiton Tirana. Do të isha edhe unë një janë, do të jepësha drejtë. Pra, ka momente që i skuadrë ka dhe veshërësit e saja. Skuadra Tiranës, normalisht, ma ato largimi që janë bënë, ne kemi folë këtu sa herë dhe kemi folë, jo vetëm për Tiranë, po kemi folë edhe për Partizanin, kur janë largu disa lojtarë, gjysë kampionatet. Edhe kemi menu që zdo tjenë më të fortë, po do të pësohën, si do që tjetë. Por, nga java në javë, ne shohë që nuk u bonë shumë më të dobet. Bile majtë një stabilitet, një nga këto është Tirana. Edhe unë mendoj që dore kryesore të Tirana, unë mendoj që zbani në shpikit madhe, ose edhe ato që zëvendësun lojtarët, ndash Gjigjen, ndash Seferin që iku për para, apo Ismail Gjeta, apo kush iken lojtarë tjerë, nuk janë lojtarë që ka marrë Tirana, pa gjithmonë aktivizimi këtune lojtarëve, menagjimi që i bënë, që e unë mendoj që ajo dhe tjetë suksesi kryesor të kë, sepse nuk është se i pruni klubi, si që i pruni Partizani dësa lojtarë. Lojtarë që i zëvendësu Skuken e me zëvendësu tjerë që i iken. Nuk i pruni pra, këta ishi dësa lojtarë, të harë nëmë, edhe sot për që i shikosh me kujdes, 13-14 lojtarë ka Partizani, Tirana. Pra, kjo është një menagjim kretë normal dhe 100% i shejtë. Dhe ky meriton edhe lavdërimet më të mëdha. Qose arrin dhe suksesin për dal kampion, do të ishte me vërtetë gjë e madhe. Pra, ka rase që fiton me veshësi, ke përballë një skuadër që deri në momentin e fundit nuk t'hap rrugë siç është Kastrioti. Okay. Pra, me gjithë mënyrat e saj, Kastrioti fiton Shkodër, Kastrioti vjen këtu merr pikë me gati me Tiranën. Pra, nuk është se ke përballë një skuadër që ke fituar 5-6-0. Pra, megjithatë, ndeshjet kryesore që ka Tirana, po ta shikosh pak më të mëdhit, treguohet
me personalitet. Kur vjen puna me disa skuadra pak qiulet, Tirana sigurisht lëshon nga herë. Okej, Tole, do me thënë në këtë pikë nuk ka rëndësi të luash bukur apo jo, ka rëndësi ti jesh pragmatist, se nuk mund të thënë ama sa bën një ndeshje të bukur për shembull. Jo, ndryshe nga Partizani, Tirana ka menduar që të marrë vetëm pikët. Dhe kjo është merita që siç tha profesor Rafizi. Zëvendësimet që bëri, gjykimin tim janë përshtatur shumë mirë. Lotigi, Xhixha, Ismail Geci, janë lojtarët që kanë dhënë pjesën më të madhe Tiranës në kohët më të vështira, lojtarë me emër lojtarë që marrin peshte te Tirana, janë zëvendësuar. Po brenda llojit, nuk është se ka bërë prurje ndryshe nga Ignati, por shumë që ka bërë blerje pafund edhe në sezonin e dimrit. Tirana ka i fanel që un kam qenë pjesë e Tiranës një 2 vjet. E mbron me fanatizëm dhe ajo fanel, vetëm ajo fanel mund t'i nxjerrë kampionat. Vetëm fanella. Po. Edhe e kanë shumë shenjë fanellën Tirana. Dakor. Ka drejt përse i përket grindës, po e vërtetë edhe ndeshja sot. Ka një plus nëse do analizojmë Partizanin, a ka një plus mbi dhe a ka Partizani një plus për kundrejt Tiranës, si do të shohim? Tani po të folim për Tiranën, për bërë lojën, kam dhënë kompliment vërtetë. Jo, nëse jemi në fund tani. Ne po vlerësojmë Kastrioti. Në fund të sezonit. Kjo formule me 10 skuadra që bien dy shumë agresive dhe edhe një bon play-out, nuk është rastësore, sepse prandaj është bërë ky kompeticion, që ti jesh shumë për afër skuadrave me njëra tjetrën. Dhe mos e nënvetësoni Kastrioti, nuk kanë folur me superlative për këtë skuadër. Kush skuadra ka dominuar Kastriotin? Kthehemi pak në javë pas, përveç Partizanit që ka humbur 4-1, fitoi me Laçin, humbi me Bylis, por ndori një lojtar në minutat e para të lojës dhe Subedon Meriku shfrytëzua nga Bylis, pra ka dalë kodre në minutën 7, mos gaboj. Barazoi me Erzenin, fitoi me ndeshjen e fundit me mos gaboj me Kuksin, fitoi me Kuksin. Dhe është një skuadër që nuk të lejon të luash futboll. Janë shumë solid. Unë kam përmendur këtu në këtë studio. Janë skuadra që të prishin shumë manovrat e lojës, njohin shumë mirë njëri tjetrin, janë shumë grup, janë me trajnerin bashkë, janë një skuadër që luajnë shumë për njëri tjetrin, nuk luajnë për lavdit fanellës, pra luajnë për njëri tjetrin, për të lançuar, për të majtë skuadrën gjatë në këtë kategori. Dhe unë i kam komplimentuar për lojën fair që ato zhvillojnë. Dhe jo rastësisht sot ja bën jetën e vështirë Tiranës. Dori minutën 90, dy lojtarë me kuqe, ishte fundi kur u bë goli, ndodhi një problemi që u kapën me njëri tjetrin. Por asnjë skuadër nuk do ta ketë lehtë me Kastriotin nëse luan siç ka luajtur këto 6 javët e fundit. Megjithatë, Grinta fitoi se besuan deri në fund dhe shënuan dhe golin e fitores që mban këtë besimin e pikëve në raport me Partizanin. Okej. Niko, kush e mban Europën, kush shkon dhe kush mund ta humbi në fund? Si e sheh? Po e mbyllur është kjo histori tani. E mbyllur. Po Ignatia e ka. Ignatia, mirë, okay. E ka vënë barierën tani, normalisht që e meriton të jetë aty. Të shohim si do të na përfaqësoj, sepse në Europë kemi pasur telashe edhe me skuadra që tradicionalisht kanë shkuar nga kampionati shqiptar, na kanë përfaqësuar në Europë, ndaj për Ignatia do të jetë një irisi e bukur. Nëse ka shpenzime dhe ka menaxhim të mirë dhe nëse mbetet kjo frymë ekipi që po e karakterizon këtë skuadër gjatë kampionatit, atëherë aq më mirë. Do të shohim një nivel të lartë edhe nga Ignatia. Pastaj dy skuadrat e tjera që janë në luftë për titull dhe natyrisht do na përfaqësojnë në Europë, duhet të bëjnë shpenzime sepse pritshmëritë nga Tirana dhe nga Partizani jo vetëm në kampionatin tonë, por edhe në Europë janë shumë të mëdha dhe nuk mund të presim këtë nivel. Presim një ngritje në cilësi dhe përforcime dhe shpenzime për të na dhënë diçka serioze në Kupat e Evropës. Laçin si e pesë është ngritur mes tabelë duke lënë pas edhe Vllaznin me dy gola të shënuar sot. Ka të bëjë ardhja e Nicës e këtij trajneri mjeshtër të Laçit që gjithmonë ndryshon? Po tani, nëse kthehet Nica normalisht që do të kthehet Festa, kështu që normalisht që kur ka drejtuar në Shqipëri, ai ka ditur të lërshejnë dhe njef kaq mirë kampionatin shqiptar. Laçi është ngritur edhe sepse Vllaznia ra në pikjat. Pra janë kaq të ngushta këto marrëdhënie, janë kaq afër këto skuadra me njëra tjetrën dhe ky nivel është kaq i përafërt saqë në dy javë rradhazi mund të shohim surpriza, skuadra që ngrihen aty ku nuk e prisnim në fillim dhe skuadra që bien këtu në pikjat. Sepse siç i ndodhi Vllaznis, javën e ardhshme mund të ndodhë një tjetër skuadër. Ky është niveli dhe këto janë hapat falës që kushtozojnë këtë renditje
me kaq pak skuadra, kaq është diferenca, nuk kanë ku të shkojnë. E vërtet, kështu ka qenë fakt për javë. Shtole, Laçi nuk është më ai ekipi i disa sezonave më parë, që vetëm synonte Europën egërsisht në luftën sportive flasin, por gjithmonë i ka përshpërndarë Tiranës dhe Partizanit, të skuadrave të kreut, edhe Kuksit apo Skënderbeut. Megjithatë, tani ka disa javë që ka filluar Laçi të bëjë këtë. Po, Stavri, për mua, ai është ai që ktheu Laçin se deri para 3 javësh Laçi ka qenë në zonë ftohtë dhe gjithë mendonin që Laçi ishte luftë për mbijetesë. Sot është luftë për në kupat e Evropës. Ndryshe nga sezonet e ato që thavë dhe ju që ndryshe nga sezonet e tjera që i prishte punë Tiranës Partizani, Laçi ka bërë edhe performanca shumë të mira. Dhe para 3-4 vjetësh Laçi ka qenë në gjykimin tim ka qenë një nga ekipet më të mira dhe bëte futboll shumë të bukur kushdo trajner që ka qenë te Laçi. Ka pasë mes fushën më të mirë të gjithë skuadrave të kampionatit shqiptar. Ne gjykonim që një vit më brava ikën 4-5 lojtarë të Laçit, e tham që Laçi nuk do bëjmë as futboll, do dalin kategoria, ka qenë gjykimi i shumë specialistë. Vujti, vujti, po. Po që prapë mbijetoi. Domethënë, ata janë ekip si Laçi dhe Teuta, po të shohësh janë ekipe që rinë mes kampionatit. Mes kampionatit, po mes tabelës, po flasim mes tabelës. Meqenëse përmendi Tolja Teutën, Teuta me Kuksin barazim për ta mbyllur edhe këtë javë, duhet kishte përfituar Teuta për të marrë diçka më tepër apo edhe Kuksi duke ardhur nga humbja nuk toleronte sot. Se kishte të lehtë. Normalisht ishte ndeshje të lehtë, po. Me dy presa ishte si për njërin si për tjetrin. Ndoshta barazimi sikur i vjen pra për 7 Teutës, po mua duket që ndeshjet e tilla të cilat e shikojmë nga i herë që i ka dhe më një përplasje me disë dy skuadre, në është adhe Teuta ish kampione, Kuksi ka qenë ish kampion, pra ka qenë vendet dyta, vendet treta, vendet dyta, nga e duke të që di se janë dy skuadre që janë nga fundi tabeles, por me ato që i tha pak edhe Klevisi, me një sistem me 10 skuadra, doli Tirana nga kategoria, doli Vllaznia nga kategoria, doli me Rallë, që ti takojnë e njëri për tyre, nuk i di se është e egrë. Teuta për barazimi zbritin fushë sot, ka thënë dhe vetë treneri, mungesa të ndikuan e kurzuan atë sistemi lojës që aplikohi edhe i... Shpishtat të dyjeve, dhe Kuksit dhe Teutës. Okej, po mbijetesën si e shetë Dalipi? Do jetë e vështirë? Nuk e parashikoj dot, por që duke parë... Kuksi janë të sigur që mbjetojnë, në që të gjithë. Ata nuk e dim. Shiko. Të shofim, janë. E vështirë shumë, sëpse unë do që pak takimi byllis me Laçin. Dhe sigurisht që merë vlerë atë trajneri, përse i përket vendosmërisë taktike që skuadra, edhe pse vuan, në basën thonjë zë për mua byllis i bëjë një lojë shumë të mirë, me qakullim të dëndër, humë shpërdëroj shumë rase dhe do flisim ndryshe sot. Me gjithë të fitoj vendosmëria e trenerit dhe fanatizmi lojtarëve në mënyrë taktike se si u mbrojtën ata për të marrë atë që kërkuan. Dhe ja dolën. Ndërsa, për të në kategori e pyetje që më thatë juve, këte nuk e përcaktoj dot, sepse ka rasha që e egrë... Pa tjetër, unë të një komendë, se shojmë edhe fundisht, do si është renditja. Por... Erzeni, Kuksi, Bylis, Kastrioti, po okej, më shumë... Sepse ne kemi thonë që Erzeni për shumë më ka bërë shumë mirë. Por ja që nuk mjafton vetëm loja e bukur, kupton, duhet ai fanatizëm. Ai rrugë të kampionatit ka 7 javë që nuk merr as pikë. Pra imagjino sikur tash Erzeni më problem se Kuksi. Imagjino sikur tani Erzeni të luhet dhe kaq bukur se dikur të kishte këtë fanatizmin që aplikon trajneri i Laçit tek Laçi. Pra të jenë rigoroz, mos marrin gola. Të dalim pak edhe te java e ardhshme, të shohim pak edhe me tabelë sfidat që na presin për dalë më tej te Serie A italiane, afizet të komentojmë pak sfidat e javës 32, Kastrioti, Vllaznia, Egnatia, Bylis, Teuta, Tirana, Laçi, Erzeni, Partizani, Kuksi. Për zgjidh sfidën që mendon që dhe mund të ndikoj pak në kampionat. Shikimi i ndeshjeve Vilma shikohet të dhonë edhe vëmendit e shkon gjithë mund të Tirana dhe të Partizani. Pa tjetër. Sa edhe këtu kampionati titulli nuk e zgjidh akoma. Dhe aty shikon pra që ka një Tirani cila ka i ndeshje të vështirë. Jam me afrimi kur të që ka i ndeshje të vështirë në Durrës. Edhe nuk është letë në Durrës. Ashtë pa tepër që janë pozicionet e cilat nuk të lenë të bëshë dhe tolerime shumë. Shikon Laçin i cili ka me Erzenin dhe Erzenin përsëri duke pa atë ndisje edhe se ku erdi, pa prit dhe pa kujtu mund të shofish edhe në play-out. Nuk i di se vjen ndeshje se si bënë, dhe bënë hum besimi, hum zhdo gjo, vjen ti skuadra tjetër që vjen dhe bënë një farë ndryshimi, pa ka shumë gjana që nuk i kena shumë të qartë në pregaditit e tila të skuadrat, sepse vetë tila ndeshje tona janë në oshelacionet tja zakonqme. Këto preferoje, javën e ardhshme, për të ndjekur nga këto sfidat, kush të rejsh më tepër? Po tani,
Normalisht që Tiranën do ta ndjek me qef. Është ky derbi i fqinjve që më tundon. Partizani Kuksi ndoshta. Dukur se jam një fan i çmendur i Partizanit, por hajtë sa po ndjek Tiranën. Ok, Tola, Partizani e lehtë e vështirë, si duket sfida me Kuksin, duhet jenë të kujdesshëm, duhet të tentojnë të shënojnë cila do të ishte formula perfekte. Shoftë Tiranën. Ok, si ndeshje, po. Po, prapë them, Partizani e ka më të thjesht për ta kaluar se sa Tirana të Teutën. Partizani është më në formë. Ju thash që në fillim të emisionit që ajo që më shqetëson të Partizani është vetëm golet e psurë, që prodhon, shënon, vetëm nuk arrin të mbroj. Vetëm kjo është problem. Dalipi. Janë dy sfide, Teuta Tirana dhe Partizani Kuksi janë dy sfide për të që përcaktojnë titullin. Por domethënë Partizani nuk i lejohet që të gabojë, edhe pse në Thonjza, se nuk është fare lehtë, Kuksi vjen për mbijetesë, por do të largohet zonës dhe play-out dhe nuk shkon për turizëm në fushën e Partizanit. Kështu që do ta ketë edhe Partizani të vështirë. Por megjithatë më të vështira ka Tirana sepse Teuta di shumë mirë që të menaxhoj forcat edhe të bëhet një skuadër strukturuar për të marrë dhe pikë. Një rivalit forcë i Tirana. Ok, mirë. Në mbyllim të me kategorinë superiore, shkojmë pak në Serena Italiane, ata që ju ndishtë gjithë një fakt në kanalet e Tring, dirgjoni Sinë, Nikon, zdo fundjavë dhe kolegët e tjerë. Ishe përgatitur për Napolin, po qëfar ndodhin... Ishe përgatitur seriosisht për Napolin. Ishe përgatitur kaj seriosisht, to po që a ke qartë, kaj seriosisht për festën, për orën e gjatë. Jo, po studioja dhe kulinarin, në fakt, sepse qëfar nuk ishim përgatitur ata për festën, qëfar nuk ishim bërë, prej gati një muaj tashmë, bëj gati qyteti, dhe kur javën e kaluar, filluan dhe po bëheshin logarit, që në varësi të rezultatit të sfidës Inter përballë Lazios, pastaj Napoli do të kishte shansin të festonte titullin dhe u çmend gjithë bota në jug të Italisë, të gjithë ishin gati, shpenzime maramëndse, masa ekstreme, 2500 policë gati në dispozicion, gjitha rrugët e zëna, vetëm ato që çonin drejt spitaleve dhe rrugët e mjeteve të emergjencës ishin të hapura në Napoli, sepse që të gjithë që nga mosha 90 vjeç, gjithë ata që kishin mundësinë të ecnin ende dhe ata që kishin mundësinë të fillonin të ecnin ditën e sotme, flas për fëmijët e vegjël, ishin që të gjithë aty në shesh për rreth stadiumit, gati për të festuar. 33 vite pritje janë shumë, sidomos për një qytet që është i apasionuar kaq fuqishëm ndaj futbollit. Nuk di me këta krahasoj në Shqipëri, do ta krahasoja me shumë dashuri me Shkodrën, Napoli, për pasionin, por ka edhe qyteza më të vogla në Shqipëri që janë po kaq të apasionuar. Gjithsesi të gjithë e dim se çfarë pasioni ka napolitanët, por ja që nuk ndodhi. Personalisht mendoj që Napoli në këtë fund sezoni po shfaq një karakter provincial të cilin çuditërisht nuk e pati në 2/3 të këtij kampionati. Nuk e di pse kanë marrë kaq lehtë në fundin e këtij sezoni, gati mendojnë që tani mund të fitojnë me lehtësi, por ja që vjen një skuadër si Salernitana në një derbi anonim të Serie A, që nuk besoj se ka shumë njerëz në Shqipëri që e din pse është derbi, dueli mes Napolit dhe Salernitanës, por i barazon në fund dhe ju prish festën, ndërkohë që ishin shpenzuar para për fishek zjare, për ty muese, menduan se do të festonin, por tani duhet presin të ejnëtën. Dhe personalisht... Sa i ke qartë të rjemë, se ku ishe të staf në organizativ, se së përë kuptoj tani. Pasi ke printuar 50 faqe dhe ke tentuar... Shumë organizative. Ta bërë sa më të bukur këtë atmosferë, okay. Sepse nuk është se Napoli ka kaq shumë tifozë Shqipëri sa që ti të bësh i bezdisur me gjëra që të gjithi din. Po për Napoli nuk është se njerëzit din shumë gjëra. Ndeshja e radhës është ditën e zgjedhjeve tona të paktën, apo jo? Ditën e enjte, jo, e bukur do të ishte në fakt dhe e sigurt është që po të binde me zgjedhjet tona do të shtyhej festa prapë. Për Napolin, po. Do të jetë ditë feste për Shqipërinë atë ditë. Kështu që okay. Gjithsesi, mezi presim të shohim të Napoli kampion, sepse gati po na vë dhe në siklet tani që ka haruar të fitojë, që me atë që ndodhi në Champions, nuk arrin dot ta mbyll. Në kohën e dur. Shumë barazime në Serina Italiane, Napoli, Milani, edhe Juventusi me Bolonjën ka përfunduar 1-1. Që që në Serina Italiane, vetëm Fiorentina bëri 5-0. Një koment për të zëndirë në materialin e Sinës. Ne gjykojmë komendën shqiptare, por që të thejmë për italianin të një, gjithë barazime. Unë mendoj që Napoli, vërtet, e po e vuan pakat traditën e një skuadre që nuk tenton të thyhet në momente që nuk duhet të thyhet. Edhe ka bërë këto gabime që i përmendi në pak më parë.
nuk duhet një skuadër solide ka është vendimtar në do ta kishte mbyllur ndeshjen që në pjesën e parë. Absolutisht. Pra ap shpërdoroi raste, mbyllën ndeshjen dhe të gëzojnë gjithë tifozët aty të pranishëm. Sa tani duke lënë do ta ketë një kundërshtar një mundësi dhe ashtu ndodhi. Dhe tani shtyhet fesa për Mutej. Tole nuk e di kë preferon me kë ekip je, kush mendon që luan më bukur ndoshta pavarësisht preferencës personale këtë sezon. Këtë vit kam ndjekur anglisht fakt, edhe më ka ardhur keq për Arsenalin. Po unë jam milanist. Dhe ish rezultatit drejt, Roma-Milan, pashi futbol shumë bugur, futbol me grind, me raste, rezultatit me i drejt ishe barazimi. Thashtë të do më thoi që ishte ajo ndeshja, që të shmëndur gjithë stadiume duke kënduar këngën, se rafër kjetë jamo në derbi, ishte fantastike. Kam rastisë se pash Milan-Inter, kam qenë, kam pa Milan-Inter 3-1, rastisën Milano që e pash, vjen keq që nuk dhe e shof një nga ndeshjet që është tani, që është Inter Milan dhe Milan Inter janë të dyja datat që nuk i shohim dot. Gjem bilet. Po bilet mund të gjem shoqë zotit se faktikisht kemi pas nuk ka vend parkimi në Milan. Ne ka gjet, ne ka gjet Lala me Bogdanin gjithmonë sa herë kemi kërkuar biletën ai kanë gjetur të dy. Po këtë vit ndoshta kam parë futboll më ndryshe në Itali. Ndoshta vjen dhe duke u ngritur nga vitet e kaluara, jo pandemia ka bërë të vetën. Ndoshta ardhja e lojtarëve më me zë në Itali ka bërë që të jetë futbolli çik më i bukur. Milani nga vjet dhe tani prap për gabimet e veta do ishte akoma në vend parë ose në vend dytë do thoja. Po ndeshje ka falur shumë si Milani dhe Napoli. Napoli ka falur tani sezonin e fundit. E kuptoj si tifoz i Milanit, po Juventusin e harrove fare që 15 pikë nuk i ka më. E kanë shirë apo jo? Jo, e kanë shirë gjithë se ka kokë. Ja kthyen prapë, ja morën, ja kthyen prapë Juves. Po. Po një miku im thotë gjithmonë që Juve ka marrë shumë kampionate me. Po mirë. Po ka marrë shumë kampionate dhe? Dhe ka ca pika. Padrejtisht. Sa vetë to nuk e vërtetojnë, do? Po. Po mirë. Tani 6 javë nga fundi, i kemi 5 skuadra që ndajnë nga 4 pikë. Do të jetë tmerrshme lufta deri në fund. Është e paparashikueshme, se për kampionatin shqiptar nuk parashikojmë dot kush do të bjerë. Lufta për Champions League në Serie A është vërtet e paparashikueshme, sepse 4 pikërisht pra, janë shumë skuadra në fakt. 6 ekipe për 3 vende, me për 3 vende, Napoli, Lazio, Juventus, Inter, Milan, Roma. Lazio nga Interi që bëri një ndeshje shumë të mirë pas një kohë të gjatë ku nuk arritë dot të prodhonte futboll cilësor, Interi sot është kthyer të jetë bindës. Në anën tjetër kemi një Juventus që vuan për të marrë qoftë një pikë, një Lazio që ndëshkohet atëherë kur duhet i vinte vulën historisë. Po mirë, nuk ndikoi historia Juventusit tani në pjesën e lojës, ato mua më duket sikur mirë mbajtën veten dhe kaq se pavarësisht vendimeve që erdhën. Tani kjo Juventus tani, duhet parë në dy anët e medaljes. Është histori tjetër. Kjo është i dukurisht shumë e shëmtuar që kushtzon garën për të gjitha skuadrat. E ndryshoi garën. Ajo e ndryshoi. Të bëjnë llogaritë me këtë Juventus që është në këtë kuotë pikësh pasi u hoqën ato, minus 15. Po, okej, po ndryshojnë atë moment. Prishën planin. E prishën garën, pra, absolutisht. Prishët strategjia dhe gjithçka tjetër. Është një gjë që nuk duhet të ndodhë në mes sezonit, mund të ndodhë në fund sezonit, po, pavarësisht se tek e fundit të mësuan në sistemi VAR tani, shnohet gol dhe pastaj festojnë një herë tifozët dhe pastaj dëshpërohen. Kështu mund të ndodhë dhe me këto tip sanksionesh, lere garën të përfundoj, pastaj merr vendimet e tua. Kjo e kushtzoi pa pikë dyshimi garën për Kupat e Europës në kampionatin italian këtë sezon. Sa i takon Napolit, diçka për të shtuar. Patjetër. Nëse Napoli në pam të fluturonte, ishte pa dyshim merit në të keq e të gjitha skuadrave që ndoqën. Dy skuadrave të Milanos, pa dyshim. Ulje ngritjet e frikshme të Milanit dhe të Interit i dhanë mundësinë Napolit të aratiset. 15 pikët e Juventusit normalisht i dhanë një dorë tjetër. Skuadrat e Romës po kështu patën lëkundje të mëdha. Pam një Napoli që fluturoi, por tani po shohim që nuk është një Napoli kaq fantastik sa u shfaq. Po. Kur i thash tolet pak më parë për pjesën e Juventusit, normalisht unë mendoj që kjo favorizoi skuadrat e tjera që hoqën një kundërshtar gjatë rrugës, sigurisht tani është fundi. Tani shtuan prapë. Po, ato humbën disa ndeshje radhas, dhe një hap psikologjike, një goditje jo e mirë për ekipin. Por tani un po diskutoja në pushim për Interin, atë e kapi zonën apo jo? Po pra, pikërisht, prandaj ne po flasim për garën. Është skuadër që nëse nuk arrin atje ku ata kërkojnë, do quhet një sezon, domethënë jo i dështuar në kuptimin edhe financiarisht, sepse aty janë lojtarë me shumë cilësi, janë lojtarë të cilët pra në momentin i katërt është Interi pikë të barabarta me Milanin dhe Romën. Po, janë me 3, ë, Inter, Milan, Inter, Roma 57. Për të bërë një kalkulim më sakt, por që Napoli edhe 10 ka bërë një sezon shumë të mirë. Sa harrojmë. Largoi shumë lojtar.
Dhe unë e vlerësoj vetëm për një arsye, që përsëri për te atyre që ju fat, që i cituat, që për gabimet e skuadrave shumë jo, nuk po di shumë elitare, Napoli nuk e diskutova fare, por kjo është diferenca e madhe, kjo unë kuptoj. Unë e vlerësoj për mënyrën që largoi shumë lojtarë dhe u bë përsëri skuadër e fortë. Pastaj, sigurisht u shoqërua edhe nga fati, luhatat e skuadrave elitare i dhanë mundësi që ai të shkëputesh. Patjetër. Dhe tani po tregon shenja dobësie për sa i përket menaxhimit të pikëve, sa ti nuk duhet më lojë e bukur, duhet marrësh pikë të dalësh kampion, shpallësh. Dhe po toleron, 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 dhe kjo vjen si rrugë e provojës. Nuk është suar me këto realitet. E provojës. Nuk tjetë kur. Si, Fizi, si duket kjo Napoli tani që po toleron, thonjza, apo nuk po bën ma të futbolin e bukur që ndalet edhe në barazim, se ne kemi folur fjalë pa fund për Napolin, se ka qenë skuadër që ishte ndryshe nga Serie A italiane, nga gjithë ekipet e tjera. Vilma, ajo që Napoli sigur ra pak ishte dy ndeshje që luti me Milanin, mendojon. Apo dhe humja 0-4 në 3 ndeshje radhë. 3 ndeshje radhë. Dhe sikur ajo besimi dhe tha, o, po prit se ne semi atë ku duhet edhe moralisht unë mendoj që ranë. Sepse në ndryshimet që kanë bërë ata me 3 lojtarë që janë largu, vetëm 3 që janë largu sezonin e kaluar. Janë fundamentale. Mertens edhe Koulibaly. Janë shumë. Si kur delte nga fusha Insigne, i biti aty në shishe me shqenë, i kam parasysh gjitha, domethënë, kishin kriju pak disa gjëra. Sot te Napoli nuk kanë pak këto gjëra. Napoli krijoi një grup të jashtëzakonshëm. Shkon me në Gvara Sela që vjen nga Gjorgjia, të cilët nuk i bën po e gjetën këtë lojtar. Pati fati në anën e vet Napolis, ose nëse i ku Insigne erdhi Gvara Çkelia që është super fort, që është goditur, po. Dy ndeshje të Lidos Simea është normalisht edhe ne e shohim me kujdes një mekanizëm shumë të mirë të lojës. Për mua, zhvillimi i lojës më të mirë se Napoli 1, Atalanta 2. Dhe Atalanta, po. Është skuadrat e cilat Atalanta ka... Gjasojnë shumë, edhe Lazio, dhe dikur, edhe Lazio, dhe dikur. Mirë, erdi në shej, po Lazio ka dhënë këtë vit, po kohën që ka luajtur mirë futbol, janë i të skuadrat që janë gjithmonë me përparësi të lojës e sulmit, shikojnë, i ka një lidhje, kombinime, një ingranaj që funksionon, jashtë zakonisht mirë, dhe nuk është futbol individual. Ti kevë si individuale, me dojon, po venë shërbim skuadrës. Kjo është e Napoli. Edhe ka këtë ndryshimin e madh. Jam edhe me Ervinin kur thotë që me të vërtet skuadrat e Milanos nuk kishin lartësinë e duhur. Është vërtet, normale se kur nuk del ti, nuk vjen ti, tash ne do thamë se do dali Cremonese kampion, se s'ka për dal kur. As ta bëj dhënë si thonë. E mbyll tentën. Mirë. Në sigurt nuk do përgatitemi tentën, është sigurt. Inshallah s'ndodh me. Një sezon i shkëlqyer për Ramanin, shqiptarin e Kosovës, së bashku me Hakimin Xhan, shtylla e mbrojtjes së Napolit. Një Napoli që ka një mesfush super kualitative, vetëm për titullarët, për dhe ata që kanë stol. Spalletti ka ndërtuar një super skuadër, pastaj përpara e dim gjithë se çfarë ka. A ka premtuar në intervistë Ramani apo s'ka problem tani është andej dhe nuk jep. Të fitoj një herë sepse është kjo situata tipike ku nuk ka lojtar në botë që pranon një intervistë, sidomos me presionin e jashtëzakonshëm që ndodhen tani para. Pastash tani. Lajmi i keq është edhe kumbulla, dëmtimi i kumbullës ishte patjetër një sezon ku luajti me pikatore, duke sigur kishte krijuar rastmëri personale Mourinho me të, por fati i keq e ka përndjekur sa herë që e ka hedhur si titullar. I ka ndodhur gjëra të tilla, ky dëmtim do ta lër normalisht deri në fund sezonit jashtë. Ka qenë pa fat tek Roma kumbulla, absolutisht. Okej. Okay. Do mbushim parashikim për Champions, se do e mbyll pastaj me Tolen, se Hafizin e Dalipin i kanë. Duhet parashikimi. Po për... tani komenton tani vite të tëra. Kë je tifoz një herë personal se pyesin ata tifozët, ora me Sina, me kë? Me Sitin. Niko, me kë je njëri? Tregohet. Se aty kur aty kur bërtisni të shprehim shumë nga argon, nuk kuptoni. Ky është viti. Ky është viti. Nga kjo kafe e Manchester City-t. Jo, viti Interit. Do të ishte mrekullin që ose tifozët e Interit thonë që nuk është viti Interit. Nuk e fiton Interit Champions League-un, pra unë jam tifoz i Interit. A kjo, edhe morë vesh. Po imo, nuk ka kështu në i qudi. Por gjithsesi nuk është se kurse i brohorimat e mia dhe kur shnoj kundërshtarët, dhe këta ata që më të gjojnë e din. Është viti City. Pra, ndaj të pyeta, mos të dëgjojmë ne aty, shohim të pyetim. Është viti City, sepse ka afruar Haaland dhe kjo është diferenca e madhe që Guardiola ka sjellë në këtë skuadër. Mendoj që City fiton Champions League. Okej. Ke vënë bas me Sinën apo jo? Akoma jo, po jemi në rrugën e duhur. Okej, në rregull. Dëshira është Milani, po. Po. Milani po. E sheh City, no? Shof. Okej. Është më i plot edhe në kontingjent, është në organik është më mirë se të gjitha ekipet e tjera. Biles këtë fazë ka bërë edhe ndeshje shumë të bukura. Do ta kemi në arkiv këtë. Do të gëzoja një sonjë që ose fiton të Milan, ja, sepse tek e fundit Serie A por i kthehet fuqishëm në Kupat e Europës, janë 5 skuadra në kryes finale. Vërtet. Po është moment vërtet pozitiv.
Kem mbritur në fund. Faleminderit Ervin Nikola, faleminderit Afrim Tolek, Najsi, faleminderit Tevis Dalin, faleminderit Astrid Afizi. Dashur miq, kemi përfunduar studio sport edhe për këtë të diel. Do të shihemi sigurisht një të dielën e ardhshme deri atëherë, mirë takofshim.